U rikthyem në pjesën e dytë e emisionit, e ju e dini tashmë kemi bisedë. Unë tëftuar kam tre zënjusha, me të cila do të flasim për ditën ndërkëmtare të grave dhe vajzave në shkencë, e që është organizuar nga Kets Energy, dhe janë bajtur disa ligjërata e shumë gjana tjera, të cila do të flasim krejt në studio, po i prezentoj unë fillimisht. Në studio me mua është Drenusha Gashi, udhëheqëse e sistemit SCADA. Një mëngjesi, Drenusha, ndryshe në krahët të Drenushës, kemi edhe dy nxënëse, është Lyra Zeqiri dhe Rea Prelvuhaj. Një mëngjesi. Faleminderit shumë që keni ardhur dhe me nda me publikun e gjerë se çka është, pse është me rëndësi dita ndërkombëtare e grave dhe vajzave në shkencë, dhe jo vetëm, në sistemin SCADA. Drenusha, na tregoj pak fillimisht, ju keni qenë ligjëruse atje dhe si e pritën ndoshta nxënësit, a ishin të interesuar? Çka u ligjërua aty? Ti jam në një vetë shkurt të shënuar dita e grave dhe vajzave në shkencë. Kets, si gjithmonë duke përkrahur iniciativat e tilla, ka organizuar një takim me nxënësit e shkollave të mesme, përkatësisht me nxënësit e gjimnazit Sami Frashëri, okay, dhe me nxënësit e gjimnazit Gjevde Doda, dy prej të cilave i kemi edhe këtu. Çka kemi mbajtur gjatë këtij takimi me nxënësit e këtyre dy shkollave? Kemi mbajtur një prezentim ku unë dhe kolegja ime Sidorela kemi prezentuar para tyre rëndësinë e të qenurit pjesë ose rëndësinë e të studiuarit në fushat që kanë të bëjnë me shkencën, teknologjinë, inxhinierinë apo me matematikën. Para tyre kemi prezantuar mundësitë që ato mund të përfitojnë në rast të studimeve të këtyre fushave, cilat janë përparësitë në karrierën e tyre dhe cilat janë sfidat me cilat mund të përballen në të ardhmen nëse ato zgjedhin të studiojnë një fushë të tillë. Në fakt është një degë e cila edhe mbase nuk e di saktësisht, po flas nga kështu një oritë e mia, por është një degë e cila është shumë e vështirë për të studiuar dhe përkon një përkushtim relativisht shumë të gjatë dhe të një kohë që duhet përkushtuar shumë. E vërtet, ne edhe atë ditë ju tham vajzave që zakonisht zgjedhja për një drejtim të tillë, për të studiuar një drejtim të tillë, zakonisht përcaktohet nga fëmiria. Për shkak se nga fëmiria kupton se a ke përparësinë të studiuarit shkencë, sa i aftë me matematikën, me fizikën, me shkencën, ndërsa është degë e cila kërkon më shumë përkushtim se sa dega tjera, dega të cilat janë pak më sociale, të cilat do me thonë studion zakonisht nga shumica të tjerve, ndërsa fushat që kanë të bëjnë me shkencën kërkojnë më shumë përkushtim edhe më shumë vullnet për t'i shtyrë tutje gjitha iniciativat që kanë bëjnë në këtë fushë. Lyra, Rea, na tregoni pak ju si kaluat dje dhe na tregoni pak ato përshtypjet e para. Cila do një? Tje do më thonë me fillim e patëm ligjëratën prej Drenushës dhe Sidorelës për temën Girls in Science edhe u pritëm shumë mirë, keni temë shumë motivuese dhe fillim e shtja fillum me një video të tregu se në fakt qka është kezje dhe për shkollën akademike të sana, në anën profesionale, ku edhe fatmirësisht në mësum shumë. Edhe po ashtu edhe pse shumica prej vajzave na ashta kem veç përcaktuar me drejtimet tona në fakultet, prapë ishim të hapuna për më shumë opinione dhe më shumë na tregu për këtë fushë, edhe shumicës prej neve ndodhi që edhe na ashta na undru mendja, edhe patëm këto si edhe opsion dytë. Domethënë këto e bën një ligjëruse e mirë, që mund të më undru mendjen për studime. Por është e vërtet sepse në këtë periudhë keni nevojë për informacione dhe mos të merrni vendimin ndoshta jo të duhur, por të përcaktoni aty ku duhet. Jo. Vajzat kanë qenë shumë të hapur, mfal. Vajzat kanë qenë shumë të hapur në komunikim me nesh, edhe kanë qenë shumë të mira dhe na kanë dëgjuar non-stop. Mendoj që çdo pyetje që e kemi parashtruar kanë qenë të gatshme me na e kthy përgjigjen. Edhe kemi pas për shembull, siç e përmendi dhe Lyra, që shumica e vajzave vetëm kanë qenë përcaktuara, por ka pasur edhe vajzat të cilat kanë qenë mes dyshimeve. Edhe besoj që ligjërata, pas ligjëratës shumica e tyre e kanë pasi, më thon, në tipër me ardhë me studiu inxhinierinë elektrike, shkaku që ka bërë përshtypje shumë ligjërimi që e kemi dëgju se ka qenë diçka për një me mrekullueshme. Po, Drenush, a është hera e parë që ndoshta ka organizuar Kets një gjë të tillë? Në fakt, Kets tenton që vazhdimisht një përcjellë të datat e rëndësishme dhe tenton që vazhdimisht me kriju mundësi që me taku vajza dhe me taku të rinë cilët mi udhëzo ata që shme zhjetë profesionin sa ma letë. Me thonë, këtë takim që i kemi mbajt me ta, që limin kryesore ka pas, që me qenë se vajzat jenë maturantë dhe jenë endën fazën e përcaktimit profesionit tyre, mi pas për qëllim që sa do pak mi orientu, që përcaktimit tyre të orientohet ka fushat e shkencës.
Tashmë veç dihet, Kec ju ofron mundësi tepër të ndaja të rinjve. Ne kemi një akademi, Kec Akademi, pjesës së cilës kam qenë edhe unë, jam studente e diplomuar e kësaj akademie. Më pas e kemi një program tjetër shumë të mirë, Girls in Technology, e cila do me thonë vazhdimisht ta kontri edhe ja punësi, trajnime edhe punësime në Kec, përmes këtyne trajnime apo akademive që organizohen. Më thonë nuk është hera e parë, edhe më herët Kec vazhdimisht i ka përcjellë të data dhe tenton që t'i shënojnë formë më të mirë të mundshme. Edhe kjo ku ka më mirë. Dua të ndalem edhe të një fakt që pak sa me ndikim, sepse janë vajzat, janë gratë. Fuqizimi i tyre për me marrë vendime të rëndësishme, edhe pse jo të futen në tregun e punës si femra të suksesshme, jo vetëm në shkencë, por në përgjithësi. Sa mendoni se është shumë e rëndësishme kjo pjesë që vajzat të integrohen, sidomos në inxhinieri elektrike? Fakt është e rëndësishme, për shkak se ashtu që din nga jeta reale, zakonisht kur thuhet inxhinieria ose kur thuhet shkenca, zakonisht mendohet gjinia mashkullore. Mendimet që vetëm meshkujt mund të realizojnë punë të tilla, mirë po, ne mendojmë që mi thy këto stereotipet shoqërore të cilat ne i kemi, mi inkuadru sa ma shumë edhe mi fuqizu, dhe me thamë me kriju një bot ku kontributet e femrave, grave, edhe qikave të reja, dhe me thamë njihen, përkrahen, fuqizohen, e mbi gjitha këto kontribute festohen në rastet kur ka arritje të tepër në dhaja. Po. Që është e rëndësishme. Po, Lyra, cili ka qenë mendimi jot para se me marrë pjesë në ligjërat, ndoshta drejtimi, përcaktimi, a ke mendu nga i drejtim tjetër më herë? Po, bashkë edhe me Shika, kështu edhe të sami frashërët me qëve dhe do të si diskutume me drenushën si dorelën, e diskutume që kur e menojnë ati qush kedzin, e menojnë ati qush pëthët edhe drenushë ati qka nashta jo ma shkullore, për qasi dhe më thonë drejtimi, edhe kur henëm aty, këne kompani dhe më thonë shumë e madhe me shumë pozicionet të ndryshme të karierës, edhe faktikisht fatmirësisht, edhe pozicioni që për shembull drejtimi na ku dojna me shku, qoftë ekonomi, qoftë juridik, mundemi me gjithë vetën në Kec po ashtu. Lyra, reja më falë, se nga trova, po tash përmendëm këto stereotipet edhe krejt gjanat që ndikojnë në shëqëri, po a ka ndodhë në e herë me të pytë pse po do me shku inxhinieri elektrike? Nuk besoj që zakon, mas pari, për shembull, po vjen që njerës të parashtojnë pytjen se e të shku, me dhe që ma përpara e kanë ato stereotipin që thonë po është punë ma shkullore, se e të këshyrë me shku anina, nuk keme mujtë me gjithë vetën. Edhe me dhe që aja nuk është, që me thonë, approach e mirë për një qikë, nuk është, për shambull, një drejtu një qikës që ashtë se automatikisht ja hupë motivin, ama me dhe që pse, sepse një vajzë është e vetën të aftë që mundet me gjithë vetën që a drejtim, edhe është e përkushtume dhe mundet që konstante me qenë në sëpë duke mësu, duke vazhdu, edhe duke një kësë është diçka që i pëlqenë, pse jo dhe vajza me pas ma shumë në përfusha pak ma shkullore. Po, Drenusha, sistemi digital SCADA, qëka është për ata të cilët po e ndëgjojnë për hirtë të parë? Sistemi digital SCADA është një prej sistemeve që Kec e ka realizuar tashme 6 vite, është një sistemi cili e monitoron edhe kontrolon rjetën elektrik në kohë reale. Ne a ditë me vajzat, pasi kemi përfundu ligjëratën në prezentimin rreth mundësive që ato mund të kenë në studimin e fushave të shkencës, kemi qenë në qendrën e kontrolit dhe e kam po nga afer se prej nga monitorot edhe kontrolot rjetë elektrik, e kam po nga afer në momentin kër një konsumator nuk ka energji elektrike për shkak të punëve të planifikuara apo të avarive, si vjen thira nga konsumatorit, si trajtohet ajo lëndë dhe si procedohet më pas tek ekipet cilat ne i kemi në teren. Në thanë është një sistem që e monitoron edhe e kontrolon në kohë reale komplet rjetin elektrik. Po e marrë tash një shembull. Relativisht të gjithë në përditshmëri problemet me pagesa, me shkyqje edhe këto gjëra, apo duhet të diskutojmë. A është ky sistemi që për shembull e ndalon energjinë elektrike në shtëpi kur ne nuk e paguajmë kohë? Në fakt është një sistem tjetër që është shtesë e këtij sistemi, mirë po ky sistem është sistem që e monitoron dhe kontrollon komplet rrjetin elektrik, mund ta bëjë edhe ndërprerjen e energjisë elektrike në rast të ndonjë avari apo ndonjë rast të ndonjë urgjencë që cilën ne e marrim. Më thonë është sistem që monitoron edhe kontrollon komplet rrjetin elektrik. Wow. Domethënë gjithë ata kanë pa rastin me pa, kanë pa nga afër se si është domethënë me pa se që është monitorot edhe kontrolot rjetë elektrik, po përse që ka qenë një mundësi e mirë me pa prej atër. Shumë e bukur. Sa është e rëndësishme digitalizimin, ndoshta, jo vetëm në Kec, por në përgjësi kështë? Në fakt është shumë e rëndësishme, përshkak se në mbojnë ma afer konsumatorve, edhe në mbojnë ma afer konsumatorve një që mi ofru aty në shërbime sa matë mira. Na e dim për parësit që i ka digitalizime, neve këtë digitalizime dhe këto investimet e shumë të atë cilat i kemi bërë rjetë,
na ka mundësu që me qenë sa më afër konsumatorëve, me qenë sa më afër problemeve që ata i kanë, edhe mënyrë që konsumatorëve mi ofru shërbime sa më kvalitative, e mbi të gjitha me siguru një rrjet elektrik i cili është stabil dhe i qëndrueshëm pavarësisht gjitha defekteve cilat mund të ndodhin me të. Po më e rëndësishme për shembull është me përmend fakti që këto sisteme, domethënë, zhvillohen në kompaninë në cilën unë punoj, zhvillohen edhe shkojnë tutje pal iniciativave që vijnë nga femrat. Më thonë, okay. Kjo është roli i asaj që i kemi përmend në adet, që këto stereotipe duhet mi thyë edhe vazhdimisht me inkuadru sa ma shumë femra, për shkak se mendojmë që femrat janë zoja me shtytutje procese ose me shtytutje sisteme cilat na mundsojnë neve që me lecu punën tonë cilën ne e bëjmë brenda ditës. Edhe tek e fundit nuk është askush mbi askënd që të mas kapacitetin ose inteligjencën e dikujt, kështu që më pëlqej e thënja në morë që pa të think big, edhe mos ndalni, për shtypje tuaja pas ligjëratës. E di që ka ndodhur dje, ndoshta dhe s'keni pas shumë kohë me nda, po ju vetë e dini personalisht për shtypjet e juja me nda me publikun. Jo, për shtypjet edhe pse tash ka kalu vesh një ditë, na edhe saj na kumë proces që asaj na ka ndru vesh për shtypjet, që e thash që na ka ndru ma spari për shtypjet vesh për vetë kompanin, edhe definitivisht e kena marrë shtu menoj që shumica pionirve, e kena marrë si opcion dytë me studiu ingjineri elektrike, edhe për shtypjet dhe më thonë kanë qenë për nime tatashme, edhe kanë qenë kështu nashme thonë si life changing, nësë më i kështu me e cikë që ato. Reja? Pra, mendoj që e gjitha ligjërata ka qenë shumë motivuese dhe me sa kom bashkë bisedu bashkë me nxënësit e shkollës Gjevde Dota që kemi qenë bashkë, ato gjitha kanë qenë shumë të lumtura që kanë marrë pjesë edhe pse në fillim kanë hezitu. Ato kanë pasur si opsion dytë edhe kanë pasur si diçka që tha dhe lyra life changing, se fakti që ndoshta nuk e kemi mendu me shku për një ingjineri elektrike, po ligjërata, më thonë, na i ka hapë sytë edhe na ka hapë një opsion ma shumë që me pa që për shambull, okay, edhe na mujna me bo diçka në shkencë edhe na mujna me vazhdu për para, edhe që më ka pëlqyti për shumë, ka qenë edhe këta vëth motivu që na i ka njëmë, në vëth shkruun që women belong in the kitchen, ama kitchen është e fshime, me slash, edhe po shkru në lab, që do me thonë që na hap një mundësi ma shumë që me thy stereotipin se na nuk jena vetëm për kuzhinë, po jemi edhe për punë pak ma të avancume. Do me thonë këto kanë qenë dhurat nga... Wow, shumë tira. Tjetër dhurat, në fakt edhe pasi e kam përfundu ligjëratën, vizitën, qendrën e kontrollit, me vajzat bashkë kemi shku edhe me një librari, ku i kemi dhënë, po, janë edhe pamjet, po, kam pas mundësi me zgjedh libra të ndryshëm, cilat kemi tentu të fokusohen ka aspekti shkencës, temën cilën e kemi pas, edhe këto libra ma sa ndi ju janë dhuru dy gjimnazeve, Sami Frash dhe Gjevde Dota. Okej, cilat janë planet dhe qka do të organizohen dhe shta tutje nga kec, a do tjetë ende trajnime të tila? Po, në fakt, trajnimet e tila vazhdojnë, edhe kemi me tentu që vazhdimisht me inkuadru sa ma shumë trajnime, njërës që mi mundësu të rinjve që edhe me përsa këtu sa më letë profesionën edhe mi mundësu të rinjve pjesëmarje në aktivitetet cilat ne i kemi gjithë dhe ditë brenda kecit. Ne tashmë herët është viti i 10, ashtë fillon gjenerate e 11 e kec akademi, do të vazhdojmë tutje me organizimin e kësaj akademie, do të vazhdojmë tutje me organizimin edhe girls in technology, po ashtu edhe iniciativat të tjera, vazhdimisht do t'i përkrojmë dhe do të organizojmë njërës që të rinjëve t'ju jepët mundësia e duhur për t'i inkuadruar si në aspektin e punës, si në aspektin e të rriturit, në aspektin akademik dhe në aspektin profesional. Po, dhe ne do mundohemi që t'i përcjellim këto të gjitha, sepse me të vërtet jemi pro dhe shtys t'i thejmë këto stereotipe, sidomos paragjykime të shumë ta që ndodhin ndaj femrave dhe grave, sidomos kjo thënja they don't belong in kitchen, është shumë e mirë. Qka do t'ju thoni shoqnisë që nuk janë të përcaktuar se ku me studiu? Definitivisht, unë i kisha thonë nëse për shembull ja u rogë kështu lëndë shkencore, që për shembull kimia, fizika, matematika e këto, kisha thonë që pa tjetër të paktën me dëgju një ligjëratë në Keds Academy, se për një me po ka shumë opcione edhe po ka shumë rrugë që masi veç përpojnë, po pa tjetër. Edhe definitivisht në kisha thonë me ndjek në ashta qatë rrugë. Oke, dhe ja? Nëse... Dikosh veç nuk është i përcaktu, menaj që i shkon shumin me ndjek ligjërata ma shumë edhe me qenë ma të hopër me opcione shumë të ndryshme, pa marë pavarësisht ardë vajzë a djallë, menaj që nështa nuk më kara me ndjek shumë ligjërata rrëth karjeres, po kjo ka qenë njëra përshamull njëra prej tyre që e kam përcjellur dhe mendoj që ma ka hap një vizion gëzja më të madhë, dështa unë e kam qene përcaktuar veç me një fush, po fakti që më ka jep opinione tjera, më ka bo me menu që nështa mëj me mri edhe këta pëse mos për përëvu edhe
ke fundit, je i aftë për gjithçka. Drenush, disa fjallë për vajzat të reja, të cilat synojnë inxhinierin elektrike, po ndoshta ndihen paksa jo komod. Nëse më ndihmon. Fjallët e mija janë që nëse ato kam pasion për shkencën, për matematikën, për fizikën edhe lanë tjera, ata është mirë që mi ndjekë, pavarësisht vështirësive dhe sfidave që ky studimi fushave të tila ka, është mirë që mi ndjekë andrat e tyne me vazhdu tutje, edhe ne jemi këto, ne që kemi pak eksperiencë këtë fush, ne jemi gati mi ndihmu, edhe mi u dhamë për krahje, këshilla, se si me vazhdu tutje. A bëhen një regjistrime, apo thjesht përcaktohet ndo një datë dhe postohet në faqe, si variant që pjesaje? Pismarjes, ndoshta? To i shumë për vajzat, ne kemi përzgjedhur dy shkolla, ndërsa për programin Kec Akademi, bëhen gjitha postimet faqet, me thonë të Kec Energy, Facebook, Instagram, LinkedIn, to që ka janë, do me thonë gjitha platformat sociale, ne e bëjmë postimin ku i ftojmë, do me thonë të rinë që të bashkohen dhe të jenë pjesë e kësaj akademie. Kjo ka rëndësi. Faleminderit shumë dhe ju uroj shumë suksese, Drenusha, Rea dhe Lyra, faleminderit që ishit në mëngjes. Faleminderit shumë. Faleminderit. Miq, kjo ishte një bisedë po besoj produktive për të gjithë ju që na ndëgjuat dhe ju prindër të cilët na dëgjuat, konkretisht po ju them juve, ndihmoni vajzave që të kyçen në teknologji, në shkencë. Nuk janë vetëm për kuzhinë, shumë mirë ka ajo thënia e Rejës që e tregoj, por janë edhe për më tepër. Mos ja përcaktoni kapacitetin, ato e dinë vetë çka duan. Shihemi në pjesën e debatit pas pak.